Alu, kam në lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin tonë në Korçë, Gjensil Shkëmbi. Gjensil, të përshëndes, ku konsiston operacioni i policisë? Përshëndetje, në fakt bëhet fjala për një goditje kundër kriminalitetit në një operacion të drejtuar nga drejtoria vendore e policisë së Korçës në bashkëpunim me prokurorin e shkallës së parë të Korçës. Janë lëshuar 32 masa aresti ditën e sotme. Pra për të kuptuar më qartë, është operacioni Knockdown 2-shi, i pari është finalizuar në muajin prill, i dyti ditën e sotme. Bëhet fjala, siç e thashë më parë, për 32 masa aresti, ku 23 janë plotësuar, pra 23 persona nga 32 janë arrestuar, ndërkohë që 9 të tjerë janë shpallur në kërkim. Kryesisht bëhet fjala për një sasi të majme të drogës, të ka pra kanabis, por metadon, edhe heroin, por po ashtu edhe kokain. Ato janë si më poshtë, 700 gram kokain e ndarë në doza, 1 kg kanabis e ndarë në doza, 100 gram heroin, një sasi metadoni dhe preskusori, një armë zjarri pistolet me siliciator, 38 automjete, 30 aparate celular, 5 peshore elektronike, një radio policie, një sasi, rreth 50 milion lek, kjo e ndarë në euro, dolar, por po ashtu edhe në pound, dokumentet të ndryshme identifikimi e tjera. Për ta bërë më të qartë, janë 197 persona të cilët janë proceduar penalisht nga drejtoria vendore e Korçës, por po ashtu edhe prokuroria e Korçës, ku 54 prej tyre janë arrestuar, ndërkohë që të tjerët janë në kërkim, por po ashtu mund të jenë edhe në procedim të gjendjes së lirë. Bëhet fjala për këta persona të cilët janë arrestuar, kanë operuar në qytetin në qarkun e Korçës. Kemi shtetas nga qyteti i Korçës, i Bilishtit, i Pogradecit, i Kolonjës, por po ashtu edhe i Malishit, një sasi e konzervueshme i automjeteve të drogës. Drogë kjo e cila në fakt ishte ndarë në doza, e cila nuk kultivohej në qytetin e Korçës. Bëhet fjala për kultivim kryesisht në qytetin e Laçit, Elbasanit, të Durrësit, por po ashtu edhe të Tiranës, e cila transportohej drejt qytetit të Korçës e më pas bëhej shpërndarja në gjithë qarkun e Korçës. Ka qenë në fakt drejtori i policisë, i drejtorisë vendore të policisë së Korçës, zoti Gjovalin Loka, por po ashtu edhe drejtues Ermal Muçaj, por po ashtu edhe prokuror Olger Eminaj, të cilët kanë qenë drejtues të kësaj goditje kundër kriminalitetit, të cilët kanë paralajmëruar edhe për goditje të tjera në vijushmëri. Prej sa kohë vijonin këto hetime, Gjensil, prej sa kohë ishin vënë në ndjekje këta persona? Atëherë prej muajit prill, kur ka nisur knockdown njëshi, deri më sot, bëhet fjala në fakt për më tepër se 6 muaj, ky operacion është duke vijuar, absolutisht një është një operacion i cili është ende në vijushmëri, pasi ende personat edhe ditën e sotme, por edhe në vijim, paktën për ata persona të cilët janë më tepër se 100 persona të cilët ndodhen në kërkim nga finalizimi i Knockdown 2-shit, 23 prej tyre, nga 32 janë arrestuar, 9 të tjerë janë në kërkim, kështu që absolutisht që operacioni vijon, ka qenë një operacion në fakt i cili për më tepër se 6 muaj ka qenë këta persona kanë qenë në hetim, kryesisht bëhet fjala për lagje të cilat njihen janë me popularitet për sa i përket shpërndarjes së drogës në doza, bëhet fjala për lagjen e Radanecit, për lagjen po ashtu edhe xhamisë të tjera, një drejtori vendore në fakt ku pothuajse gjithë forcat e policisë, të komisariatit, forcat shqiponja, por jo vetëm, kanë qenë të mobilizuara për të finalizuar këtë goditje, absolutisht që ka qenë një goditje e suksesshme, edhe pse jo në fakt në shifra të mëdha për sa i përket arrestimeve, 54 arrestime, ndërkohë që më tepër se 100 të tjerë pritet që të arrestohen, por po ashtu ka edhe procedime në gjendje të lirë. Mirë, Gjensil, falenderoj shumë për këto informacione që na përcolle drejt për drejt nga Korça lidhur me këtë operacion të gjerë policor kundër trafikut të drogës, ku disa persona janë arrestuar, 9 të tjerë në kërkim, 197 persona të tjerë po procedohen. Të falenderoj, Gjensil.